Ullja e ndjeshme e numrit të personave që përfiton në ekonomike ka prekur edhe qarkun e dursit. Nëse deri në fund të muajt djetor të vitit 2017, numroeshën 1.080 personat të cilët përfiton në ekonomike, sot janë vetëm 817 përfitues. Këto të dhëna bëhen me dje nga drejtoria rajonale e shërbimit shtetëror social. Edhepse qyteti bregdetari dursit ka pasur numrin më të ullët në rang vendi për persona që përfitonin dim ekonomike, për sëri kënë numër është përgjusmuar ka shumë qytetarë të cilët ende nuk kanë mësuar se përse janë përjashtuar nga skema e ndihmës ekonomike. Në të gjithë vendin tonë numërohen më shumë se 20.000 persona të cilët janë nxjerrë nga kjo skem. Nëpërmjet televizionit Adrianet janë sjellë raste të familjeve të cilat gjenden në kushte mjaft të vështira ekonomike, por këto familje rezultojnë të përjashtuara nga skema. Edhe pse qeveria shqiptare pretendon se nga kjo e fundit janë përjashtuar të gjitha ta të cilët e përfitonin dimën ekonomike pa drejtsisht, realitetin në qytetin e durësit flet për tjetër gjë.